Një konflikt që dyshohet se nisi për ngacmimin e një vajze, përfundoi në përplasje me armë mes dy grupeve në Mamurras, Gentian Diva dhe Alban Skonia, 40 dhe 39 vjeç, mbeten të plagosur në këtë ngjarje të shënuar rreth mesnatës. Ata po lletonin në një makinë kur u qelluan nga kushërin Kastriot dhe Armando Leshaj. Sulmit të dy kushërinëve Leshaj i është përgjigjur me armë nipi Gentian Divës, 19 vjeçari Andi Diva, i cili e shoqëronte. Konflikti mësohet se nisi në qendër të Mamurras, ndërsa shkëmbimi i zjarrit nga dy makinat ka vijuar për rreth 1 kilometër në rrugën që lidh Mamurrasin me autostradën. Gjurmët e përplasjes ishin të dukshme dhe disa orë më pas, ndërsa banorët e zonës thonë se përjetuan minuta paniku e pasigurie në shtëpi. Je ku tela me armë, mam, he ku ke, tela në tokë, kritike. Por ka qenë ora 11 qëre këna këna shemë gjumë. Unë s'kam qenë gjumë, po i kam gju armët e kretë. Vëllë, dhe më thonë, ka lujtë automatiku e armët, e vre rrugën të shke nevoj. Po ishin këta mbi të vëllëta që i në të mërru kërit mërëm. Nduka ne e ka bon, për prav, u fikin dritet i herët e. Frafën, fik dritet në kërështin, po u shka prav, fikin dritet e. Higa, në punë të eme. E në parë po, rrru e ka bon, si të di, vështë u nëzën dritet, të kun të elet në ta, nuk u di si ka qenë. Gentian Diva dhe Alban Skonia janë dërguar në spitalin e traumës për trajtim mjekësor, ndërsa 19 vjeçari Andi Diva përfundoi në prangat e policisë. Personat e tjerë të përfshirë në këtë ngjarje, Kastriot dhe Armando Leshaj, arritin të shpëtojnë prangave dhe tashmë janë të lirë në arrati. Nga veprimet e para hetimore, rezulton se konflikti ka nisur sepse dy kushërinë që janë në kërkim kanë ngacmuar një vajzë që ishte me dy persona që mbetën të plagosur, Gentian Diva dhe Alban Skonia. Në vendin e ngjarjes janë sekuestruar disa gëzhoja, ndërsa në banesën e të arrestuarit, shtetasit Andi Diva në fush Mamurras, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan një armë zjarri pushk me kreher dhe 20 fishek. Grupi hetimor në ndërtimin e prokurorisë së Kurbinit vijon punën për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe motiveve të kësaj ngjarje.